Ne në vazhdimësi kemi kërkuar të kuptojmë se ç'është arsyeja themelore e nisjes së kësaj këmbngulje. Çfarë benefitesh dhe pasoja shka dhe çfarë mundemi si shoqëri të bëjmë për këtë gjendje? Në aspektin psikologjik, që ashtu shtypet vullneti, nuk ka motiv për të mësuar, dhe është më vështirë pra me nxit në zëmcin për të mësuar diçka duke i pa gjitha këto problemet që janë shfaq. Trekëndshi didaktik, prindër, mësimdhënës dhe nxënës është determinues kryesor për suksesin apo mos suksesin e nxënësve në përgjithësi. Kemi shkrim që thot ndës nuk kam deri mërnetare, përfatëson dëshirën të më mërësim procesin në simur. Mas shumë tim kam arë mali për shoqërin, edhe gjithashtu mi afi në mësime, sepse pa mësim nuk ka asë gjithë të mirë. Mësim dënës një më parë ka arë një mësim dënës më duket, na hafon, vjoj mësimin pak më vonë dhe që atër jemi duke ndërnjë. Te për shumë bile, shumë, shumë kam arë mali, s'pëdi që me bëte shpia.